jam për qërë, më tha, nana me gjithë babin. Që sa ndeshe nga shpia, zoti nana, mëndi, mos i ngacmo vajzat, se janë të mira. Mëndi, mos i fol as i fel vajzave, se janë të mira. Mëndi, hiq me vajzat. Se maj nani thash, si le sa bukur është ajo, si se i ka trupi, si se vi. Me të mërkojnë ta, se i kena kumshi. Pa mi e maj nani thash, pa këtë ditër maj thashon, me fustan dhe i la, shmatesta, se i kena një laka. Po këtë ditër maj thashon, që te ke vajze marë, pa babën e sajta kena ku marë, më gu marë të. Pa mi e maj nani thashon të shim, me më jetë të fi una, me taj vajze që i kena rrëthe qarë, se vajze për kini duk në vinë, e më prekin zemër të nana. Pse me nani thash, që i fije, për ty kam pas në rak, që ta nërshë një nusë e kinese. Që i thash, ta manë besa, me marë nusë e kinese, e ku në rëmë shenë, me nërë 700 kërështo. Ja me nani thë, pa qa. Ndash ka mu. E i fulla mërë, e më thali ka ku marë.